Përshëndetje dhe mirë se erdhët sërish këtu në kanalin tim. Nëse jeni këtu për herë të parë, përshëndetje, unë jam Valbona dhe sot do të flas me ju për një temë që e kam shumë për zemër, sidomos tani që 6 muajt e fundit po punoj nga shtëpia dhe njëkohësisht jam nën e një djalit të vogël. Dhe nisur nga kjo, çfarë kam provuar këto 6 muajt e fundit duke punuar nga shtëpia, tema që kam zgjedhur është se si të balancojmë punën dhe familjen në të njëjtën kohë. Çfarë rutinash kanë funksionuar deri tani për mua, çfarë sistemesh kam ndërtuar, të cilat më kanë ndihmuar jo vetëm të jem produktive, por në të njëjtën kohë të jem e pranishme edhe për djalin tim të vogël, për bashkëshortin, për shtëpinë, për familjarët, madje edhe për shoqërinë dhe gjithashtu të kem mundësi që të punoj nga shtëpia online si freelancer, gjithashtu edhe me shitjen e produkteve digjitale dhe për të gjeneruar të ardhurat. Duken si shumë gjëra dhe në fakt ashtu është, janë shumë, është me të vërtetë sfiduese, por nuk është e pamundur që të bëni të gjitha këto. Le të fillojmë. Së pari dua të flas për menaxhimin e kohës dhe të paturit një schedule, një plan. Edhe para se të bëhesha me fëmin, në fakt kam qenë shumë e organizuar për sa i përket gjërave që duhet të bëj çdo ditë. Gjithmonë kam patur një plan ditor të cilin e përgatisja herët në mëngjes ose në darkë për ditën pasardhëse. Dhe kjo gjë më ka ndihmuar që gjithmonë të mos kem asnjëherë hapësirë kohe të çuar dëm. Qoftë duke përfunduar në scrolling, apo thjesht duke ndenjtur, apo edhe ndoshta shpeshherë duke u bërë pjesë e bisedave që në thelbi janë boshe. Por sidomos tani kur jemi një fëmijë të vogël, koha është jashtëzakonisht shumë e kufizuar dhe detyrohesh ta përdorësh në maksimum, sidomos gjatë ditës. Në fillim, kur fëmija ishte shumë i vogël, një muaj, dy muaj, unë shfrytëzoja gjithmonë momentet kur ai flinte, por me kalimin e muajve, vura re që kur flen, zhurma më e vogël e shqetëson dhe zgjoj, prandaj dhe nuk punoj më gjatë kohës që ai flen. Por le të mos dalim nga pika e parë që përmenda, që është skedulimi i gjërave që duhet të bëjmë gjatë ditës. Unë preferoj të përdor Apple Calendars ose ndonjëherë thjesht laps edhe letër, dhe shumicën e kohës përdor laps edhe letër, më pëlqen shumë që të shkruaj se çfarë kam për të bërë gjatë ditës. Këto taske tani unë i organizoj ndaj në 3 pjesë. Çfarë janë detyrat që unë duhet të bëj për sa i përket djalit? Zakonisht kam një plan se çfarë aktivitetesh duhet të bëj, për shembull duhet të bëj xhirën e mëngjesit, ndoshta ndonjë xhirë në drek, varet nga koha, tani verë se koha është në 10 nuk dalim. Maksimumi vetëm nëse kemi mundësi të shkojmë në ndonjë qendër tregtare ose në ndonjë vend ku nuk rrezikohemi nga vapa. Ka dhe një xhiro të pasdites të cilën e bën me babain, pra me bashkëshorten. Aktivitetet e tjera me djalin mund të jetë tummy time, pra qëndrimi i barkas, aktivitetet tek tapeti i lorave, gjithashtu kam të skeduluara oraret ku me di që gjatë ditës bën disa naps. Dhe në përgjithësi lojra dhe aktivitete që ne i bëjmë në shtëpi. Që do thot, gjatë ditës unë nuk punoj pothuajse fare, përsa i përket punës time online. Dhe mendoj se është një gjë e mirë, për shkak se edhe djali nuk do ketë mundësi që të më shikojë mua në telefon apo edhe tek laptopi në mënyrë për ta shmangur këtë pjesën e celularit tek fëmijët. Të paktën më sa kemi mundësi, le ta bëjmë këtë gjë. Pastaj pjesa tjetër që un kam të ndarë për sa përket listës time ditore është edhe shtëpia. Për momentin un kujdesem vet për sa përket pastrimit, gatimit e të gjitha këtyre punëve që shtëpia ka dhe un në përgjithësi të gjitha këto i bëj kur djali ka për të bërë gjërën e pasdites me babain e vet. Në atë orar un bëj një pastrim të përgjithshëm, siç është për shembull fshirja dhe larja e dyshemes, pastrimi i pluhurave, larjen e enëve që mund t'jenë bërë gjatë ditës, ndërsa për sa i përket gatimit, gatuar gjatë ditës, sidomos gjatë kohës që djalin e shikoj që për momentin është i pavarur, po luan vetëm në një lodër ose diçka, gjithmonë duke patur në monitorim ose e marr tek karrikja vet dhe e mbaj pranë, ndonjëherë e mbaj me kangur dhe e mbaj pranë gjatë kohës që po gatuaj. Por që kjo pjesë menaxhohet disi, ndonjëherë mund të jetë shumë e vështirë, por edhe për sa i përket gatimit, unë bëj një plan ditor se çfarë do të gatuaj çdo ditë në mënyrë që edhe kur të bëj blerjen e perimeve, e di shumë mirë se çfarë do të blej tek dyqani. Në fakt, në këtë mënyrë ne kemi krijuar një lloj rutine ose programi edhe për djalin. Gjatë ditës pak a shumë edhe ai e di se çfarë do bëjmë, çfarë orare ka, për sa i përket gjumit, aktiviteteve, daljeve, dhe në një tonë kohë kjo më ndihmon edhe mua që të organizoj ditën më mirë. Diçka tjetër që un ka vënë re, ndoshta nga që tani është e periudha që po i dalin dhëmbët, e shikoj që kur flen gjatë ditës, ka dëshirë që të jemi pranë njëri tjetrit, pra të bëjmë atë co-sleeping, pra që flem së bashku. Kuptohet, nuk është gjumë i thellë për mua, thjesht qëndroj pranë tij në mënyrë që ai të ketë mundësi ta bëjë gjumin sa më të thellë dhe
Ta bëj të plot atë nep që bën gjatë ditës, ato tre neps që në fakt bën gjatë ditës. Gjë që edhe mua më jep hapësirë që të pushoj pak, zakonisht gjatë kësaj periudhe mund ta shfrytëzoj ndonjëherë, jo gjithmonë dot, që ndoshta të lexoj diçka, thirr duke qëndruar pranë ti ose të kthej mesazhe që kam në inbox, por jo gjithmonë do të gjë, sepse zgjohet. Pra ka dëshirë që të rrim shumë pranë njëri tjetrit dhe në përgjithësi kjo ndodh që nuk është se bëj ndonjë gjë. Pastaj, përsa i përket punës time online, gjithmonë shfrytëzoj darkën. Unë jam munduar shumë që djalit i kryej një orar, përsa i përket gjumit në dark, nga ora 7 ose 8, dhe varet dhe një shkon dhe në ora 9, pra nuk është përqise, përsa i përket gjumit të ti, por kurdo që ai të flejë në dark, deri nga mesnata në përgjithësi, unë punoj. Dhe ndonjëherë mund të rri deri vonë, sepse duhet të bëj ndonjë punë tjetër, siç mund të jetë palosja rrobave, ose ndonjë punë e cila ka mbetur gjatë ditës dhe që duhet ta bëj patjetër. Dhe për këtë gjë gjithashtu, në varësi të fluksit të punës që mund të kem, shpeshherë e organizoj në këtë formë që një ditë punoj totalisht në dark dhe ditën tjetër në dark punoj më pak dhe punoj më shumë për sa i përket sistemimit të rrobave kryesisht, që janë palosja, larja, të gjitha këto preferoj të bëj në dark. Dhe pastaj për sa i përket zimit herët, kjo është një tjetër gjë që unë e bëj gjithmonë patjetër, madje është mundësia ime e vetme që të kem mundësi që të zgjohem para se të zgjohet edhe djali, pra kur unë nuk flej më pas sabahut, kam mundësi që në këtë periudhë të pi një kafe, të shijoj pak kohë vetëm, ndoshta të lexoj diçka, sidomos për sa i përket leximit të Kuranit, të cilën dua ta kem patjetër në përditshmërinë time. Dhe gjithashtu, pse jo të bëj dha atë listën time ditore, ndoshta edhe nga detyra ose taskët që kanë mbetur pa përfunduar në një ditë më parë. Ky është në përgjithësi programi që unë përdor për të organizuar ditën time. A ndodhë çdo ditë kështu? Jo gjithmonë jemi kaq preciz, sepse ndodhin ngjarje nga më të ndryshmet, fundemi me një fëmijë të vogël, dhe një ditë mund të jetë sëmurë, dhe një ditë vetëm mund të ngrindet dhe mund të mbetsin edhe detyra pa bërë. Çfarë bëjmë në raste të tilla? Personalisht kam fatin e mirë që unë kam pranë prindrit e mi dhe mund të shkoj tek shtëpia e tyre nëse shikoj se me të vërtetë për ditën e sotme për shembull nuk mund të bëj asgjë. Sepse fëmija po grindet, preferoj të shkoj tek prindërit e mi, më shikoj në një shtëpi private dhe aty mund të kalojmë pak më shumë kohë jashtë, dikush më ta mbaj djalin për mua, ndërkohë edhe unë mund të mbyll sidomos punën për sa i përket punës me klientët e mi, të cilat sido që të jetë duhet të kryhen, pasi për këtë gjë fundja paguhemi. Për sa i përket të qenit produktive nga shtëpia, do sugjeroja shumë që të krijoni një lloj cepi në të cilin ju keni mundësi që të punoni, mund të jetë një tavolinë e vogël edhe një karrike, sepse është shumë e rëndësishme të keni një hapësirën tuaj pasi do të rezultojë në më shumë produktivitet për ju. Ndryshe është kur punon në atë cepin tënd, ku ke çdo gjë të organizuar, ke gati, dhe se sa të punosh në një vend të çfarëdoshëm ose shumë të rastësishëm. Diçka tjetër që gjithashtu ju ndihmon të keni më shumë energji sepse kur e mendon ka shumë gjëra për të bërë gjatë ditës, për sa i përket shtëpisë, familjes, fëmijës, punës, ju ndihmon shumë edhe aktiviteti fizik. Do thoni është e pamundur, në të vërtetë nuk është, sepse e kam vënë re edhe vetë që sido që të jetë ne mund të gjejmë kohë po të duam për scrolling, por po të duam mund të gjejmë kohë edhe për 10 minuta stërvitje thjesht duke parë një video në YouTube, sepse mund ta bëni këtë stërvitje të vogël edhe duke patur pranë fëmijën tuaj. Madje ata habiten, janë kurioz kur ju shikojnë juve që bëni diçka, sidomos kur bëni një lloj stërvitje. Madje shpeshherë mund të bëj stërvitje edhe duke mbajtur gjalin në krah dhe duke përdorur si peshë, le të themi. Gjithashtu edhe shëtitjet me karrocë janë ecje, dhe ecja është shumë e mirë, shumë e dobishme edhe për ju. Koha që kaloni jashtë për të bërë xhiro fëmijës tuaj me karrocë në një ditën kohë është shumë pozitive, shumë e dobishme edhe për ju, për shëndetin tuaj mendor, për të marrë pak ajër të pastër ose ndoshta thjesht për të menduar, për të kaluar pak kohë së bashku. Sidomos nëse ndonjëherë këtë xhiro preferoni ta bëni të tre bashkë me partnerin tuaj ose të katërt nëse keni më shumë se një fëmijë. Të paktën për mua kjo gjë ka funksionuar gjithmonë. Ndonë se shëditje në pas ditë djali e bën shpeshherë me bashkëshortin, të paktën në fund java, kur ai është pushim nga puna, ne dalim të tre së bashku. Të balancosh punën dhe familjen përfundimisht është diçka shumë e vështirë, por jo e pamundur. Në fund të ditës mendoj se gjërat janë ashtu siç ja themi edhe vetësh, pra ashtu siç mendojmë këtu. Ma gjenë njëherë një diskutim me maman time, po i thoja që shiko se kam shumë punë, kam djalin, kam shtëpin, kam shumë gjëra. Dhe në faktë më prisa që edhe ajo të më thoshte, po shiko se sa shumë punë ke, në fakt më abiti përgjigje që në mora për i thaj, kur më thaj që ashtu është ke shumë punë, bëj atër. Pra, në vend që shpeshherë vetëm të ankohemi, o kam për të bërë këtë gjë, kam për të bërë atë gjë, sa arrime mendojme stresohemi për gjëra që kemi për të bërë, është në njërë që thjesht
të ngrihemi dhe të bëjmë ato gjëra, pra të mos mendojmë më gjatë. Fund të ditës po ta mendojmë jeta kjo është punë, është lëvizje dhe ankesat nuk na çojnë askund. Prandaj le të marrim gjërat më me sportivitet, le ta kthejmë në një hobi pastrimin e shtëpisë dhe të paturit e një ambienti të bukur, të këndshëm, një hapësirë në të cilën ne ndihemi të relaksuar. Kohën me fëmijët mos ta shohim si diçka, oh, kush merret me fëmijët tani, por le të mendojmë se koha me të vërtet kalon shumë shpejt dhe do na mungojnë ditët kur ata ishin të vegjël. Me pak këngulje çdo gjë mund të arrihet. Shpresoj që ta keni shijuar këtë video. Jam shumë kurioze që dëgjoj edhe mendimet tuaja në sektorin e komenteve, sidomos nëse edhe ju jeni një mama që punoni nga shtëpia me një, me dy apo më shumë fëmijë. Do dëshiroja shumë që të di dhe feedback-un tuaj, pse jo për të motivuar njëra tjetrën edhe më shumë. Me të vërtetë është e nevojshme që të ndajmë mendimet dhe eksperiencat me njëra tjetrën, pasi edhe mua në fillimet e mia më duk me të vërtetë shumë e vështirë jeta me një fëmijë. Dhe më ka ndihmuar gjithashtu bisedat me mamat e tjera. Dhe tani kur kthej kokën prapa, me të vërtetë çdo gjë është e mundur. Nëse kjo video ju pëlqeu, mos harroni të bëni like dhe gjithashtu bëni subscribe që të keni mundësi të ndiqni video të reja në vazhdim. Do shihemi sërish në videon e radhës dhe deri atëherë, miru takofshëm.